Në një kohë kur ballafaqohemi me nivel të lartë ndotje e të mjedisit në disa zona të Kuksit, duket se nuk mjafton vetëm angazhimi institucional i shërbimeve publike të bashkisë, të cilët me mjetet, makineritë dhe fuqinë punëtore këtë proces e kryen çdo ditë. Ndaj her pas here organizon aksione fushata sensibilizimi për të rritur shkallën e ndërgjegjësimit qytetar, siç ishte edhe ajo e sotmja ndërmarrë nga institucionet dhe shkollat e qytetit. Sot kemi një aksion pastrimi me Bashkinë e Kuksit dhe gjitha institucionet përkatëse. Më tepër ky aksion është për sensibilizimin e qytetarëve. Normalisht kjo punë është punë e bashkisë që e bën çdo ditë. Bashkia e Kuksit tashmë ka zgjeruar edhe skemën e pastrimit, duke përfshirë një numër të lartë fshatrash në të gjitha njësitë administrative. Kemi shtrirë në të gjithë njësitë administrative duke shpërndar kosha të ri dhe po menaxhohet nga drejtoria e shërbimeve komunitare bashkisë me mjetet që kemi aktualisht, që janë dy makineri të mëdha veç shkarkuese, që marrin koshat dhe i ngarkojnë. Normalisht kemi grafik në dy herë në javë në gjitha njësitë administrative. Shoh që ka ndryshim dhe ka ndikuar për mirë. Qytetarët normalisht janë sensibilizuar dhe po na ndihmojnë shumë edhe ne në punën tonë. Aksioni i sotëm krahas parqeve të ambienteve të tjera të përbashkëta në qytet u organizua në grupterdhjen e Lumit Luma, zona që ka aktualisht nivelin më të lartë të ndotjes.